Portfolio për zhvillimin ekonomik dhe investimet në vend kam të ftuar zotin Arben Mala, ish ministri i financave, por edhe konsulderi i Austrisë, mësuam në takimin e dieshëm. Faleminderit. Kënaqësi që ju kam në studio. Në fakt nuk do të pyes vetëm si konsul, por do flasim pak për ekspertizën tuaj ekonomike që e vlerësoj jo vetëm unë, por besoj në të gjithë vendin. A ka rol diplomacia ekonomike në tërheqjen e investimeve? Unë besoj po, dhe po ju them vetëm modelin e Austrisë, cilën unë me kënaqësi e përfaqësoj si konsulderi, që shteti i Austrisë ka vetëm 70 ambasadorë dhe ka 700 konsulderi, pikërisht për të thjeshtuar kontaktet, për të bërë ato më reale dhe për të promovuar mundësitë e saj. Kështu që në këtë aspekt, pa tjetër që konsulderit mund të ndikojnë, e para sepse një pjesë e tyre vinë nga biznesi, një pjesë e tyre vinë nga eksperienca qeveritare, kanë kontaktet e tyre, një pjesë e tyre vinë nga studiot më të mira ligjore dhe nga biznesit më të mëdha, dhe mund vendosë një kontakt më të drejt për drejt. Dhe shpesher biznesi nuk është se orientohet thjesht nga deklaratat që bëjnë qeverit, se skajnë e qeverive bëjnë nga indekset ndërkomtare që dalin, ata duan të adinë si vepron realiteti ekonomik, a është aji mikpritës... Dhe si është klima brënda. Dhe klima brënda, kështu që në këta aspekt, kjo është mënyra e parë, e dyta që konsulderit mund të ndikojnë pozitivisht, është që disa nga shqetësimet që kanë investitorët potencial, indajnë më shpet me konsulderit, dhe si thua është një kanal pozitiv për t'i treguar qeverisë çfar realisht pengesa ka. Sigurisht ata kanë shoqatat e tyre në Shqipëri, shoqja biznesit tuaj, por flasim për biznes potencial që akoma nuk kanë mbritur të investojnë në ekonominë shqiptare. Dhe së treti, pa tjetër, konsulderit bashkë me ambasadat e vendeve të tyre mund të ndikojnë që asistenca që jepet për krijimin e kapaciteteve, për reformat në gjyqësor, në gjyqësacionin tregtar, në kualifikime dhe trajnime, të orientohet aty ku ekonomia shqiptare mund të funksionoj më mirë, si për biznesin vëndas edhe të huaj. Me gjitha të kanë nevoj edhe për orientim, edhe biznesin të huaja. A kanë qënë të orientuara dhe a kanë funksionuar, kanë gjizur kur kanë ardhur në Shqipëri? Unë besoj që ka shumë i pozitiv nga disa nga konsulteneri që unë njoftë, cilët me përvojën e tyre pozitive, me eksperiencen që kanë krijuar dhe me kredibilitetin që kanë treguar edhe vetë duke qenë të sukseshëm, kanë arritur që të orientojnë dhe të ekonomisë shqiptare biznese potenciale. Një tjetër problem që unë ngrit në fakt edhe në tryezë ishte problemi e kreditimit investimeve në energji. Ka diçka që nuk shkon aty? Duke patur parasysh statusin anëtar të Bordit Bankë Shqipërisë, sigurisht që edhe ne kemi këtë shqetësim, pasi po ndodhemi në një situatë pak të pashpjegueshme, pasi Banka e Shqipërisë për ta lehtësuar dalin nga kriza ku rritja ekonomike ishte 1%, ka ulur në maksimum koston e parasë, deri në nivelet që është, po të themi, për mua është maksimumi, pas ti fillon ngritja, nuk mund të ketë ullje të mëtejshme, pikërisht për të lehtësuar, kur ne bëjmë studime me komunitetin e biznesit dhe me bankat tregtare në vendin tonë, del që ka një hezitim nga biznesi shqiptar në disa raste për të marrë kredi, do shta dhe për shkak se kreditet që i arritën nivel të lartë dhe biznesit në hapat e para, nuk ishë informimin e dur për përgjeshmërinë e menaxhimit të biznesit, dhe gëzonin kur merrin kredi, po pasaj nuk i dinin të sakta kostot e tyre, dhe nga anën tjetër banka tregtare që duke kalua një situatë të vështirë, ku kreditet që i arritën 25%, dhe tani janë 13%, janë përgjysmuar, bën një analizë më të mirë të të gjenë e financiarët kompanive. Analizë më të mirë, apo gjenë pretekse për të mos dhënë kredit? Jo, shiko, nga pikpamja e aktivitetit ato janë banka tregtare, dhe jo më kotë fjallat tregtare. Pra, ato... Ato përshindje që kanë, besoj se nuk kanë në humbje. Shesin kredit, në kuptimin e mirë. Kanë ato biznese bëjnë, por duhet a shesin me fitim, sepse si shdo biznes tjetër. Ajo që u vure në takimin me konsulterit, edhe ku ishte i pranishëm në Ministri Energetikës, ku ishte i pranishëm në ambasadori i Norvegjisë, i cili duhet falenderuar për një fjalim shumë konciz, shumë konkret për sfidat që ka sektori energjisë në Shqipëri, ishte fakti që shpesher bizneset marrin risk, por ndryshimi i shpesht i legislacionit, ndryshimi i shpesht i legislacionit me kushtet konkrete, ndryshimi i formës e kontratës, ndryrja në tregusit e kontratës që mund të kenë qenë format të ndryshme të blerjes energjis apo të niveleve të subvencionimit direkt ose indirekt, shpeshe kryojnë pa qartësit e biznesi. Dhe vetë bankat këtë kërkojnë nga qeveria. Pra kërkojnë që qeveria të ketë një strategji, strategjia të mbështetë me ilustracion të qartë, qofta i ekonomik, qofta i financiar, dhe ndryshimet jenë sa më të pakta sepse ata që orientohen pasaj në planet e tyre të biznesit, kalojnë në ciklet vështira, edhe biznesi vetë nuk arin të rëgusit e fitimit dhe bankave uritet kredi e keqe. Gjdo qeveri dhe her pas herë duke si ku flasin vetëm për strategji. Është folur dhe për strategji në energjitik, dhe për strategji për hidrocentrale, për të shfrytëzuar burimet ujore. Mungon një strategji apo një strategji integruar?
Unë do të thosha që prodhimi i dokumentave strategjike është rritur, cilësia është përmirësuar, por ajo që ka mbetur shqetësuese është cilësia implementimit të tyre, monitorimi të tyre dhe përmirësimi të tyre. Në qoftë se akoma dhe sot, në analizat që i bëjnë ekonomisë shqiptare, del prapë njëti shqetësim që ka ndryshim të shpeshtë të legislacionit, kompanit me asistencë juridike kërkojnë mbrojtje nga ndryshimi nga legislacionit, disa kompanit huaja kërkojnë mbrojtje nga ndryshimi taksa dhe tjera, do të thot që fokusi tashmë nuk duhet të jetë thjesht prodhimi strategjive, shkruaj një eksperiment se mirë, ka asistencë, duhet përmirësuar në mënyrën njësore cilësia e implementimit, mos ndryshimi i shpeshtë i tyre, dhe sidomos monitorimi. Monitorimi të ndihmon të kuptosh ku gjërat nuk kanë shkuar mirë, çfarë probleme kanë dalë, dhe sidomos çfarë do të drejtësh, dhe si do të në misionin e saj publik të lehtësojë rrisjet e biznesit. Rrisjet që i krijojnë biznesit nga faktorë të ndryshëm të qeverisë së vend, nivel vendor dhe qendror janë ato që i mbajnë të ulta nivelet e investimeve. Një pyetje megjithëse duat përfitoj edhe nga të qenurit antar i bankës, i bordit të bankës së Shqipërisë. Vendimi për deurojizimin e ekonomisë është pak i diskutueshëm, por nuk kemi kohë të hyjmë më shumë detaje. Për të thënë, ju mund të më përmbledhni shkurt, por nga pikpamja e një qytetari që po na ndjek në këto momente, si ta marr kredin një shqiptar sot, në euro apo në lek? Pikërisht, thelbi i vendimit është promovimi i përdorimit të monedës kombëtare që të ulë rrisjet. Më përpara, ne si bankë qendrore kemi pas shqetësime që huamarrës të ndryshëm që janë vënë në situatë të rrezikshme, thotë unë nuk e kam ditur që po ta marrja në euro, do të kisha riskun e kursit këmbimit, do të kisha kosto të tjera. Baza ligjore që ne kemi nxjerr për bankën tregtare është që ato duhet veprojnë me parimi bazë të financa publike. Borxhin merren në monedhën që ketë ardhur. Pra hiqe një risk, hiqe riskun e kursit këmbimit. Kështu që përgjigja juaj, pyetja juaj ka një përgjigje. Ata duhet ta marrin monedhën që kanë të ardhur. Dhe bankat nuk pengohen ta japin kredi. Pra, nëse kanë të ardhur në lek, duhet ta marrin kredi në lek. Nëse kanë euro, duhet i marrin euro. Banka fillimisht me udhëzimet e reja është e detyruar ta sqarojë në bazë të burimit të ardhur, që ty të leverdis më mirë kështu. Vendimin përfundimtar e merr huamasi. Ka një nonsens, zoti Malaj, ne duam të hyjmë në BE, duam të bashkohemi me familjes më madhe, një pjesë të mirë të eksporteve i kemi në monedhën euro. Mos do të ishte më mirë të përqendronim energjitë të fuqizonim euroizimin e ekonomisë sesa deuroizimin e ekonomisë? Është një proces relativisht i gjatë, po ju e njihni integrimin evropian. Koha që ne do të bëhemi pjesë e bashkimit evropian do të jetë më e afër se koha që ne do bëhemi pjesë e eurozonës. Kështu që gjitha vendet, për shembull ne pamë në rastin e krizës Greqisë, një nga debatet më të mëdha deri akademike ishte a bërimi Greqia që aplikoi euron apo do të mbante ndramin që të kishte fleksibilitet. Kjo është debatë në Itali, ëh, në Itali pa shumë probleme. E di, sepse kur u vendos eura në Itali, rumllakosja çmime u bë për lart dhe njerëzit ndjenin inflacion më të madh se sa thjesht nga shkaku i euros, po nga abuzimi me momentin e vendosjes euros. Kështu që nuk është vendimi i gabuar deurojizimi. Edhe një gjë, nuk duhet krijohet panik. Asnjëri nuk duhet, ai që i ka në euro, ti mbaj se do t'i përdor në euro do ketë mundësinë. Ai që i ka në lek dhe do i marr gjitha detyrimet në lek. Edhe qeveria vetë borxhin e saj do ta ekuilibrojë atë pjesë që duhet në lek dhe atë pjesë. Pra, por krijimi i një paniku i bën njerëzit viktimë të vetvetes. Se nëse të gjithë janë idenë që ai ta shesim euron, çmimi i euros do bie. Dhe ka rënë në fakt ka rënë, por për faktor spontan, jo për faktor thelbësor, siç është raporti eksport-import apo bilanci pagesa të një vendi. Kështu që njerëzit si nuk do të futen panik. Si kanë pritur bankat këtë vendim? Po bëhen gati, po përgatiten. Unë besoj që fakti që është një strategji afatgjatë, që ne nuk kemi vënë tregus konkret se sa do të ulet sasia e eurove nga njëri vit në tjetrin, por kemi kërkuar sensibilizim që përdorimi monedhës kombëtare është më mirë për bankën qendrore, sepse ajo vendosin interesat në lek, është më mirë që për ata që i kanë të ardhurat në lek dhe hyjnë në huamarrje, dhe nuk ka krijuar ndonjë panik. Ne në Bankën e Shqipërisë gjithmonë kërkojmë që shoqata e bankës të shprehet për shqetësimet që ka ose thotë që ky vendim krijon këto kosto. Nuk kanë theksuar në një shqetësim lidhur me këtë proces, sepse është edhe gradual. Arbi Male, faleminderit që ishit në studion e Lajmeve. Faleminderit.